Shikues e Vision Plus, përshëndetje, do të njemi bashkë në parashikimin e motit për sot dhe nesër, sipas të dhënave nga shërbimi meteorologjik ushtarak. Shqipëria ditën e sotme është ndikuar nga kushte atmosferike të qëndrueshme, moti ka qenë me alternim me fillimesh dhe vrenësira kalimtare. Era ka fryrë me drejtim nga veli perëndimi dhe juglindja me shpejtësi mesatare 6 metrë për sekond, dallgëzimi në Adriatik dhe Jon ka qenë i ulët i forcës 1 ball. Temperaturat u regjistruan në vendet malore nga 3 deri 18 gradë Celsius, në vendet e ulta nga 4 deri 21 gradë dhe në Bregdet nga 7 deri 20 gradë Celsius. Për ditën e mërkurë, Shqipëria do të vijojë të jetë në ndikimin e masave ajrore të qëndrueshme, moti parashikohet të jetë me alternim me vrenësirash dhe me kthjellime, ndërsa era parashikohet të jetë nga juglindja dhe veri perëndimi me shpejtësi 6 metër për sekond, dallgëzimi në Adriatik dhe Jon do të jetë sërish i ulët i forcës 1 ball. Temperaturat parashikohen në vendet malore nga 4 deri 18 gradë Celsius, në vendet e ulta nga 5 deri 21 gradë dhe në Bregdet nga 9 deri 21 gradë Celsius. Rajoni Ballkanit ditën e nesërme do të ndikohet nga kushte atmosferike relativisht të paqëndrueshme, të cilat do të cilin mot me vrenësira mesatare deri të dendura. Përgjatë vijës bregdetare të rajonit si dhe në qendër të tij, vrenësira do të pasohen nga re shiu me intensitet të ulët. Për sa i përket kontinentit evropian, pjesa më e madhe e kontinentit pritet të jetë ndikimin e masave ajrore të qëndrueshme, të cilat do të cilin mot me kthjellime dhe vrenësira kalimtare. Ndryshe paraqitet situata në Gadishullin Iberik dhe në brigjet e Egjeut, ku ndikimi i masave ajrore të paqëndrueshme do të cilë mot me vrenësira me re shiu me intensitet të ulët deri mesatar. Këtu kemi përfunduar, një falenderoj për vëmendje, bashkë ju takofshim.